Shikoj zëruar, mirë mrama dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Pasi që në këtë emision i kemi përqel zgjedhjet për kryetar komuni me përkushtim të madhë, nuk kemi mundur të atë i kalojmë faktin që javën e kaluar njeri prej kryetarve të komunave të Kosovës, Samil Ushtaku, është futur në burg për shkak se me 14 nëntor të vitit 2005, ka kërcënuar një gjykatës shqiptar, Sami Gërdovsin, dhe ka penguar atë për ta kryer detyrën që ka pas të bëj me ekzekutimin e vendimit lidur me një pronë të uzurpuar në qendër të Prishtinës të familjes Milenkovic. Tash kryetari i komunës e Skënderajit ka shkuar në burg për 4 muaj. Kjo burgosje ka nxitur debat me shumë pyetje, që fillojnë pra asaj se si është lejuar të ndodhë një arrestim i tillë në kohën kur Lushtaku është kryetar komune, deri te ajo se a është dashur të lejojë partia kandidimin e Lushtakut për kryetar komune nëse ka qenë nën hetime. Do të mundohemi të angrisim debatin në një nivel më të lartë se ky rast dhe të pyetemi se sa i nështrohen të gjithë zyrtarët civil e politik ligjit dhe është ligji mbi të gjithë. Si duhet të jetë reagimi qeverisë sa në këto raste? Çka thot ky rast për neve si shoqëri? Çfarë përshtypje po krijohet në publik për vlerat e luftës, ku ndëgjojmë që disa ish luftarë të UÇK-s arrestohen për vepra të tilla penale në pas luftë? Çfarë do të thonë kanë për neve vlerat e luftës, kur ndëgjojmë që luftarët e njohur të UÇK-s duhet të shkojnë në burg për vepra penale dhe për pengim të ekzekutimit të vendimeve të gjykatës dhe për kërcënime ndaj zyrtarëve të cilët e implementojnë ligjin e Kosovë? Çfarë roli duhet të luajë shoqëria civile për të insistuar në këtë debat? Për të folur për gjitha këto sonte me mua në studio janë Luzim Peci nga Instituti Kosovar për kërkime dhe zhvillim të politikave, KIPRED. Nait Hasani, deputet i PDK-s në Parlamentin e Kosovës. Halil Matoshi, komentator në gazetën Express. Dhe Ramadan Ilazi nga organizata jo qeveritare Iniciativa për Progres, IMPO. Mirë mrama, para se të fillojmë, debatin juftoj që ta shohim së bashku reportazhin cilin e kam përgatitur Jeta Abazi dhe Krenar Gashi. Unë fillimisht i kisha përshëndet qytetarët e Drenicës. Prevoja nga e kalura, njerin ndërthemeluesit e ushtrisë shkrimtare të Kosovës, njerin ndërudhëheqës të luftës. Njerin ndërudhëheqës e luftës e ushtrisë shkrimtare të Kosovës, njerin nga triumfuesit të shumta të kësaj lufte, njerin nga komandantët e TMK-s në zonat e ndryshme të Kosovës, dhe respekti që gëzoj nga të gjithë qytetarët, jo vetëm të Drenicës, por edhe në gjithë Kosovën. Kryetari Kuvendit Komunal të Skënderajt, Samil Ushtaku, javën e kaluar është dorëzuar në burgun e Dubravës për të vuajtur një dënim prej 4 muajsh burgim. Lushtaku është dënuar në vitin 2006 në akuzën se e ka penguar një gjykatës të kryej një ekzekutim në teren dhe më pas e ka kërcënuar atë. Qeveria e Kosovës e ka vlerësuar dorëzimin e Lushtakut si akt burëror. Përderisa askush nuk e ka komentuar nëse dikush që ka qenë i dënuar nga gjykata është dashur të zgjedhet kryetar komune. Mirpo, në UÇK thonë që Samil Ushtaku nuk ka pasur kurfar pengese për të kandiduar si kryetar komune. Yeah, there was nothing in the current legislative framework at the time in 2007 that prevented the candidate Mr. Ushtaku from running. So to answer your question, yes, he was eligible. Rregulloria mbi zgjedhjet komunale në Kosovë përcakton ndër të tjera që asnjë person nuk mund të certifikohet si kandidat nëse ai është, duke vuajtur dënimin e shqiptuar nga Tribunali Ndërkombëtar Penal për ish Jugosllavinë ose është akuzuar nga tribunali, por nuk ka zbatuar urdhërin për të paraqitur pranë tribunalit ose privuar nga zotësia juridike me vendim të vonë së prerë të gjykatës. Secili qytetar i shtetit të Kosovës i cili dëshiron të konkurrojë në institucionet qeveritare të qeverisë së Kosovës duhet të plotësoj një aplikacion brenda të cilit, në brendicës të cilit, ekziston pjesa ku duhet të pohoj ose të mohoj nëse është apo nuk është i dënuar penalisht. Madje, edhe për të aplikuar për patent shofer, duhet të kenë dëshmi aplikusit që nuk janë në nënhetime. Ka dëshmi më përveç për me marrë dëshmi që janë në nënhetime. Kuvendi Komunali Skënderajt ka protestuar kundër faktit që kryetari tyre gjendet në burg. Në një deklaratë lëshuar, ky kuvend ka kërkuar që të shqyrtohen të gjitha mundësit për lirimin sa më parë të Samil Ushtakut.
Në ndërkohë që sipas të njëjtës rregullore të UNMIK-ut, mandati i kryetarit të komunës nuk mund të ndryshohet ose të ndërpritet para skadimit të mandatit të kuvendit komunal, përveç arsyeve vijuese. Dënimit në 3 vjet të shkuara për vepër penale, për të cilën ai është dënuar me burgim prej 6 apo më shumë muajve, mungesë së parësyshme të kryetarit nga puna për më shumë se 60 ditë. Nëse të na ka pak moral në politikë, ose nëse ne kemi zhvilluar ndonjë im të kulturës politike ku morali politik është në radh të parë, kur vjet puna të përgjegjësia publike, atëherë unë nuk besoj se një qytetar i cili gjatë mandatit shkon për të vuajë dënimin me burg, duhet kthehet përsëri në pozitën që ka mbajt më herët. As më tepër që edhe neni 25.3 shumë mirë thotë që ai zyrtar që ka fitu këtë status ndërkohë ose më herët, ai e humb mandatin e tij në kuvendin komunal apo postin e kryetarit komunal. Në dokumentat interne të gjykatave të cilat Birni posedon, thuhet se janë vërejtur një sër pengesash nga vetë organet e rendit në zhvillimin e hetimeve kundër Samil Ushtakut. Në një letër që prokurori rastit Marcelo Maresca ja dërgon shefit të vet Chiara Vallo me 4 prill 2006, thuhet se policia po i pengon hetimet në rastin Lushtaku. Disa policë nga shtylla rajonale operacioneve kanë bërë një ndërhyrje të rëndë në hetimet që janë duke u zhvilluar. Kësisoj, janë vërejtur disa shkelje serioze të rregullave disiplinore që kanë ndikuar në aksionet e policisë, shkruan në letrën e tij prokurori Maresca. Mëtej, gjykatës i ndërkombëtar Sa Lustro ka ngritur padi kundër 3 policëve të SHPK-s për dështim për të raportuar krimet, ndihmë të ofruar delikuentëve dhe dëshmi të rrejshme. Natyrisht se policët janë për të zbatuar ligjin apo për të ndihmuar procesin e hetimeve, SHPK-ja është në dieni edhe lidhur me këtë rast. Sa i përket oficerëve në fjalë që i ceket jo, oficerët janë shpallur të pafajshëm nga gjykata e qarkut në Prishtinë, sa i përket gjitha akuzave për cilët kanë qitë të ngarkuar. Mirë po, nuk janë suspenduar? Për deri sa janë shpallur të pafajshëm, nuk ka nevoj për suspendim. Ku vazhdojnë? Vazhdojnë me punu të 3 oficerë? Po, 3 oficerët vazhdojnë të punojnë në rajonin e Prishtinës. Në rajonin e Prishtinës. Në thënë, edhe pse policët kanë bëgu procesin dhe akuzat e tyre kanë qenë që kanë interferu në proces, nuk e kanë asistu rastin, nuk e kanë aportu dëshmi, pra të vazhdojnë. Për deri sa gjykata e qarkot i ka shpallë pa fajshum, atëherë asë që përkaj nuk e shetë arsyshme sepse të ndërmen dhe një masë, sepse vendimi gjykatës është i pletë fëqeshëm. Si pas autorizimeve që ka gjykata supreme, lidhëm për të vendosur lidhë me kërkesën për mbrojtjen e ligjshmërisë, ka të drejtë që të prish të dy vendimet, do thotë atë të shkallës të parë dhe të shkallës së dytë, dhe çështën ta kthej në rigjykim, të ndryshoj të dyja gjykimet dhe të gjykuarin të lirojnë nga dënimi për të dy veprat penale, ose të refuzoj kërkesën time për mbrojtjen e ligjshmërisë të pabazuar. Mirë po, mbetet të presim sa do të kthehet Samil Ushtaku pas vuajtjes së dënimit në vendin e punës si kryetar komune, sepse para se të zgjedhë kryetar, Samil Ushtaku është dashur ta bëj këtë betim. Unë, Samil Ushtaku, betohem se do t'i kryej detyrat dhe do t'i ushtroj kompetencat e mia si kryetari komunës së Skënderajt me nder, besnikri, panshmëri, me ndërgjegje dhe në pajtim me ligjin, në mënyrë që të sigurohen kushte për një jetë të qetë për të gjithë. Tash është shekulli 21 dhe tash mendoj që respektohen ligjet. Unë jam Jeta Abazi për emisionin Jeta në Kosovë. Zotnja Asani, po filloj me ju. Për kundër fakti që rregulloria e UNMIK-ut e ka leju zotin Lushtakun me kandidu për kryetar komune, a mendoni tash që partia ishte dasht me leju këtë konkurim, edhe pse është pasi që u kry krejt puna, po a mendoni që kanë gabu partia që e kalojnë me kandidu? Unë fillimisht mendoj që zotin Lushtaku dhe partia kër i ka zgjedhë kandidatët për kryetar komunash ka besu në vlerët e tyre humane, njerëzore, vlerat kombëtare dhe vlerat politike, përgatitjen e tyre për të zgjedhur çështjet të cilët dhaj kandidon për kryetar komune. Duke pasur parasysh këtë, Partia Demokratike ka kandiduar edhe zotin Lushtaku për kryetar komune, duke pasur parasysh vlerat e tina. Vlerat kombëtare, aktivitetin e tij politik, aktivitetin e tij për çlirimin e vendit dhe pikërisht ndër njerëzit kryesorë që kanë rrit dhe ta realizoi edhe objektivin për çlirimin e Kosovës. Është një nga aktivistët kryesorë. Ndërsa, puna e tina, aktiviteti e tina politik, për mu është dhe ka qenë edhe për partinë, ka qenë një ndër modelet që dhaj mund të kandidoj dhe ka kandidoj. Ne nuk kemi pas asë një dëshmi në kohën kur
janë bërë zgjedhjet e kandidimeve që dikush ka në e fletë hetimi se a mundet as mundet. Ne këtu kemi mush aplikacionet, kemi dorëzuar aplikacionet dhe kërkush nuk neve nuk na ka kërku se çfarë ku jemi. Kto ka dashur ta bëj organet e drejtësisë që me ku, jo tani. Për mua tani është përgjegjësia e unikut, jo përgjegjësia jon. Ne kemi bërë kandidimin, kemi bërë zgjedhjen. Ne kemi bërë zgjedhje të mundshme. Ne kemi bërë një zgjedhje më të mirë të mundshme për kandidatin për Skënderaj. Sepse Skënderaj kur ka ndodhur ky rast kur e ka sulmuar gjykatësin? Unë nuk e di rasti kur ka ndodhur. Në vitin 2005. Po, ka shumë më ndodh. Po pse nuk ka ndodhur kjo më herët? Pse nuk ka ndaluar atëherë për më shku? Po ju ka leju tash. Ktu është qëllimi politik i veprave tin kemi numër për luftën dhe UÇK-n. Ktu është politika e unmikut dhe disa njerëz vëmëranë asaj administrate që në etapat kohore lutem Lënda po, edhe si dasht me shku Lënda Lënda është aburgu pikërisht për kohë të caktuar. Lënda u dash del në sipërfaqe me ku dhe personi në fjalë ta merr dhe të shkojë ta marrë dënimin nëse ka pas dënim. Unë nuk di se e ka kërcënuar ndonjëherë. S'kem në të dhënë se e ka kërcënuar. Ne kemi ndi vetëm përmes veprimit kur ai ka shkuar në gjykatë dhe është lajmëruar. Vendimi i gjykatës. Vendimi i gjykatës tani thuhet. Ka vendosur që është kërcënuar. Po, ka vendosur gjykata. Gjykata ka vendosur tani ka vendosur. Gjitha të dhëna që i ka po. Për mua është më rëndësi se njëri personi është në fjalë kryetar komune dhe i ka gjitha vlerat për kryetar komune. Mirë. Në maj 2006 është dënuar të çoftëri ushtar. Në maj 2006 po personi që është dënuar në maj 2006 ne kemi pas zgjedhën 2007. Po. Është një vjet afat kohor unmiku, ne kemi ditë kur dëgjon. Unmiku, po ju e keni ditë sepse është tani nuk ka ardhur në parti. Tani nuk ka ardhur asnjë dokument në parti që personi nuk ka drejt kandidohet. As jeni interesu pak me ditë ne kemi kandidatë ju, kandidatët tonë kemi pas mas vlerave të tyre njerëzore, kombëtare dhe politike. Dhe ndër vlerat janë këto vlera njerëzore. Vlera njerëzore është Emilio Sarko është një ndër themelues të kësaj. Po, atë pjesë e kuptojmë edhe na, po politikë edhe njerëzore. Është njëri i përgatitur politikisht për zgjedhjen. Kur ka ditë njëri me luftu me zgjedhjen qeshën e Kosovës, ka ditë dhe din ta drejtoi edhe një komun. Na nuk pe kontestojnë që ai ka aftësi menaxheriale. Unë po të pyes se atë ato vlera politike për sa po folën. Sami Lushtoku si kryetar komune e ka shtin në zbatim ligjin. Sami Lushtoku në komunë e ka shtin njerëzit të punojnë. I ka ambullanta është këto e ka obligim ligjor. Obligim ligjor, dhe ato ka arrit. Pse është në funksion e ligjit, ai ka obligim. Pikërisht ligjin nuk ka zbatuar Sami Lushtoku. Mirë, të ndëgjojmë zëtë Matushi, keni shkru që qeveria ka reagu gabimisht. Sinqerisht, reagimi i qeverisë për mes zavans kryeministri, zotit Hajrin Kuqi dhe njëherit edhe zavans i qeverisë Kosovës, ka dhënë një mesazh shumë shqetësues për publikun, për qytetarët e Kosovës, kur ai shkumjen e zotit Lushtaku në vujtje dënimit e cilëson si një akt burnor, sepse thot ne me ketë po e bindum, po i bindum qytetarët se edhe ne po e pranojmë sundimin e ligjit. Me demek, kjo i bjen se ata nuk e bëjnë ketë dozim, do të thot para ligjit për hirë të, se e kanë detyrim ligjore, kushtetus, por përbojnë njësur nga një moral, nga një sakrifis kristiane, dhe kjo realisht dëshmon se ata janë mbi ligjin. Dhe jo vetëm kjo qeverisje. Mirë, po se cila qeveri, problemi është, si pas kronikës, delse edhe policia do të thot i kanë dru deklaratat. Do më honë, tu ka ekziston një frig e qytetaris, e dëshmitarve, që të dëshmojnë për veprat. Ligjit dëshmojnë gjykatat janë që i japin vlerësimet, pse? Ne kemi një vendim tashma, qëllin e ka mojnë një gjykat, një gjykat po besojnë legjitime, legale. Një vendim kundërvajtës, nuk është një vendim penal. Dalloni vendimin penal dhe vendimin kundërvajtës. Është poenta e zotit Matoshi është që qeveria e ka bënë deklaratë a është kundërvajtje, a është penale, klasifikohet si penale nëse e kap gjykatën për fytyrë. Nuk e ka kap gjykatën për fytyrë, s'është e vërtetë që ka kap. Kush ku ka dëshmi që ka kap? Kush e ka dhënë dëshminë që ka kap? Bazë vendimit që marr skomo dëshmi është dëshmuar në gjyq është dëshmuar që e ka kap. Nuk është dëshmuar në gjyq. Pikrisht është dëshmuar në gjyq. Pengimi gjykatës për atë po shkon burr apo jo? Gjyq thotë gjykatës thotë që është një kundërvajtje. Jo, unë është një debat që është bërë aty. Për shkak debati që është bërë tash. Pengimi i zyrtarit për me kry punën është penale. Klasifikohet si penale. Edhe me anë debatit mund ta pengojmë. Jo, bazë ligjit klasifikohet si penale. Dhe nëse
do të fletë, dhe nuk do të le me ponu, dhe ajo është një kundërvajtje. Nuk ka veprime penale të Samil Ushtoku. Apo veprime thuni që, penale janë gjykatës që i ka bërë tani. Apo thuni që është dosh zotë Ushtoku me pengu gjykatësin me kërkimin? Nuk jam unë për me pengu kërkimin. Po? As zotë Ushtoku s'ka qenë për me pengu. Po e ka pengu. Se ka shku në borga, nuk ka bërë një kundërvajtje, cilin ki mund të bërë kushdo një kundërvajtje. Okay, edhe ti mund të bërë një kundërvajtje. Në tërsa ime në komentimin tim, do thot ka qenë që qeveria e Kosovës e ka bërë një deklarat, do thot shqetsuse për talmen e vendit dhe shqetsimit e ligjit. Për arsyse, dozimi në, mas një vendimit, gjykatës, dozimi, do thot shkumja në burg, me një vendim në gjep, cilësruat si akt patriotik në sejnës. Dhe kjo për mu do me thonë të shmonë... Si ju deshtet me shkunë? Me kundërshtu vendimet e gjyqit? Jo, absolutisht, po qeveria dhe duaj të solidarizoj me vendimin dhe me gjykatën e jo me në këtë rast me kundërvojësin. Qeveria me pasdash ashtu kishë kundërshtu, qeveria është pajtu me vendimet. Po qeveria ekzekutivi do të thotë nuk guxon që ti përzihet në gjyqësorin. Do thot duhet ta merr vendimin e gjykatës si akt kryim edhe ta përshëndet vendimin e gjykatës. E jo ta përshëndet vendimin gjykata ka bërë vendim të paligjshëm në momentin e caktuar. Ai është ankuzë zoti Ushtoku. Për mu si deputet në vendin e Kosovës, gjykata ka bërë vendim të paligjshëm në momentin kur ai ushtron funksionin e kryetarit të komunës, ku i ka votat e qytetarëve me 30.000 vota të qytetarëve të Skënderajt, ai zgjidhet kryetari i komunës dhe i ushtron autoritetin moral, politik, juridik në komunë. Kryetari i komunës nuk ka imunitet. Ka imunitet. I ka 30.000 vota, është imuniteti i na. A do të thonë kjo çfarë çështja është se ai është dënuar para se me hyn fushatë zgjedhore. Ktu është problemi. Ai është nëse është dënuar para fushatës zgjedhore. Është një gjallë. Am lejo të Atë është problem brenda partiak, në cilën nuk është jo brenda partiak, brenda politike e unikut. Jo brenda partiak. Se s'kemi na politik partiak. Po pse jo do ta tërheshni kandidaturën e zotit Ushtoku në Sun Miku i kish kërku. Nëse Sun Miku kish kërku nuk kish leju. Nuk e kishi leju zotin Ushtoku me kandidu. Nëse kishim leju, po nuk kish pas drejt kandidoj. Jo, nëse ai kish kërku nga ju që me tërhe kandidaturën në Miku. Vesh një moment. Ai kish ska orte në me kërku. Zoti Peci, kisha dosht me ditë pse nuk po shohim presion shoqëror për me mbizotru ligji ka nga ana e shoqërisë civile. Po unë mendoj që atmosfera në, do me thomë, këtë debat cilën po e bëjmë në tani, po e tregon me të vërtetë dhe mënyrën se si mendoj të këne në Kosovë që du të zbatohet ligji. Pikës pari unë mendoj që asë një personi të zgjedhur, i cili zgjidhët nga populli, nuk e privon atë, në vërtet nuk e liron atë nga përgjegjësia ligjore, edhe këtë du të kemi qartë. Do me thonë, zgjedhja nga populli nuk mundet asë një person në Kosovë me liru nga përgjegjësia ligjore. E dyte element se lën kisha dashur ta theksoj është që gjykatat e Juën Mikut janë gjykatat e tonat, janë gjykatat cilat janë juridikisht zbatume në Kosovë, edhe në këtë rast unë mendoj që nëse po e konsiderojmë gjykatën e Juën Mikut si diçka si të huj, diçka e cila nuk është e drejtë, diçka e cila nuk mund të zbatohet në Kosovë dhe a priori jep vendime të gabume, atëherë mendoj që ne kemi problem shumë të madh me konceptin e shtetit të ligjit në Kosovë, edhe me zbatimin e shtetit të ligjit. Për mua është shumë shqetësuese që për pas disa rasteve shumë të veçanta nuk ka pas një debat mirëfillt për sa i përket kësaj çështje në Kosovë. Kemi pas një reagim nga zëvendës kryeministri, mirë po çuditërisht ministria, e cila është e obliguar që të merë masa në këtë rast qëfar është ministria e pushtetit lokal që ndronë e heshtun edhe nuk merë kur farë vendimi për me e që këtë proces për para. Pse mendoni që ndodhë kjo? Po kjo ndodhë sepse unë mendoj që të na shteti ligjet në përgjithësi në Kosovë është implementimi ti është bërë si një qështje kalkulimit politik. Po më varët për i vullnetit politik zbatimi ligjet në Kosovë. Edhe mendoj që ky vetëm është një rast, se në përgjithësi... Po, kush po i bën këto kalkulime? Po, është interesante se me shiqur realisht, na i pamë edhe deklarata cilën u bën edhe nga Juën Mikut, nga zyrtari Juën Mikut. Në këto kalkulime politike, rreth zbatimit ligjet në mënyrë të shumë të mirë, janë duke kohabitu edhe qeveritë e mahershme të Kosovës, edhe kjo qeveri së bashku me Juën Mikun. Prandaj edhe për shoqërinë kosovare, është bërë më të vërtet, shumë e vështirë që të luftohet kundër këtyre
mënyre dy mureve cilat në esencë janë duke e pengu zbatimin e shtetit ligjit. Ende po më shefëm i pasun mikut, të isa me nënë që ka me shku kjo, edhe për te i 15 qëshorit, a kemi me vazhdu musilë qështu si shëqni? Po, ky debat dhe mendimet e Zotit Hasani na krijojnë një përshtypje që do të vazhdojmë këtë punë, do të vazhdojmë me mshefjen pas përgjegjësisë. E para, cilësimet që i ka bërë qeveria rreth aktit të Zotit Lushtaku, përveç që janë të papjekur në një mënyrë sepse e cilësojnë akt burror, janë edhe jo profesionale për personin që e ka bërë Zotin Kuqit, që është edhe ligjërues në Universitetin e Prishtinës, deklarata që e cilësënat si veprim burëror, neve na bënd kuptojmë sa i ka mundur të mos dorëzohet në gjykat, mirë po ne a i ka posë mshirë për ligjin, vetëm ta përfundoj, a i ka posë mshirë për ligjin, edhe do tjetë e kundër ta, do thotë, nuk do të asë një zyrtar qeveritar me posë mshirë dhe ligjit, po ligjin nuk do tjetë i mshirë shumë dhe atyre që e thejnë atë. Ne nuk kemi sundim të kanunit në Kosovë, asë të burëris, ne do të kemi sundim nga ligji dhe prej ligjit. Edhe biles, burërore nuk është fakt, dorëzimi nuk është fort akt burëror, mirë po ta shumë mendoj që Zoti Lushtaku do të vazhdoj me këtë burërin e ti, edhe vetëve t'ju të bëjthire për qede Trejan Skenderaj. Vendimi është marë maj viti 2006, nuk do të futë me në debat. Ka qenë vej për përnale apo diçka, a i vetë është dërzumë, policia e ka pranu, gabimin, qëfar dushë ka qenë. Ju menoni që moralisht, a i si shte dashtë më këthy sekretar. Po, moralisht, edhe me im nejtë mbesnik deklaratës qeverisim, të vazhdoj me veprimin burnor. Në një mënyrë, nësa aja është për respektimin e ligjit. Qeveria ka dhënë deklaratën e vetë. Po ju jeni ligjë vënës, është për të ardhur këtë që ju e mbroni, është për të ardhur këtë që ju e mbroni, atë... Pa informatat mjaftushme. Mendoj... Du të japesh argumentin pse. Po na e nga të dhonë të ankon argument. Ne kemi kriju sistemin gjytësor, sistemin e drejtësisë. Ti si të kriju sistemin gjytësor? Institucionet e Kosovës e kanë kriju. Jo, në kanë. Për 8 vjetë është kriju sistemi. Këta gjykata nuk i ke mëruti. Ne kemi votu në kuvend Kosovës. Shqiptartë, jo. Pa marë për asysh kush. Ne kemi emru dhe ne kemi kriju sistemin e drejtësisë. Për asë sistemi e drejtësisë dhe për a ligjit kretimit brabartë. Pse ju e dënoni vendimin e gjykatës? Kërkush ju ke ka dënu vendimin e gjykatës? Ti porzit e dënove the që u ka një vendim i gabuar. Vendim politik është. Për momentin kër është zgjedhën së mishë të apër kërtarë kumë. Dë me thonë gjyqësorin e Kosovë merë vendime politikë. Për momentin, kjo është vendimi gjykatës ndërkombëtare, nuk është gjykatës. Jo, s'ka gjykatë ndërkombëtare në Kosovë, është gjykatës ndërkombëtare. Gjykatës që kemi raste prej luftës e sëtë dhe këtënëne, që i kanë dënu ushtarët e ushtrisë qëmëtarët Kosovës, komandantët, pikërish për me denigru vlerët morale, politike dhe komandarët përne. Ti ndëgjëm? Urna, zëtë matër? Problemi maj malon është që gjithmonë të mëhonë ne po thijojmi në vlerët e luftës, mirë po unë po thëmë të lomë vlerët e luftës, sepse lufta a qëllimtore ka qenë një vepër, do thot, e gjithë shoqërisë kosovare, gjithë shqiptarëve të Kosovës, dhe ajo është në byllë me një kapitull me happy end, do thot, me qëllirimin e Kosovës, mirë po natë tash po plasëm për një situatë të re, ku zyrtarët, qeveritarë, do thot, zyrtarët e zgjedhur e abuzojnë ligjin. Dhe këtu është duke shumë paradoksole që si mas të abuzimi që i ka bërë Samir Lushtaku. Lutëm, zotë Jasoni, unë nuk të hyja. Problemi që ndonë se testi i blerave të luftës, testi i luftës është kalu, ta që kemi testi... Nga gjykatëset ndërkombëtare që i ka marë vendimin, momentin e tashëm. Nuk është mojë tash vendimi, zotë Jasoni, vendimi është mojë që 2 vjetë. Mjë, është mojë vendimi tash me shku në burgim. Mërë ki vetë ka vendosë me shku në burgim. Po normalisht që vendimi është ekzekutu tash. Mjë po vendimi ka qenë i vjetër. Po tash është politik. Denimi është 4 mujë. Kërku në asë një akt juridik, në asë një procedur, në asë një marveshe, asë në regulore në 2007-2013. Kërku nuk thot që personi duhet shkojnë në burgim. Një kryetar komune që është i dërnë. Ta bëjmë një përmbledhje. Ai është dënu kërë dënu, është put në burg tash. Qka do ndodhë prej tash e tutje? Qka do ndodhë prej tash e tutje? Ai ka mundësi mështy. Ka pas mundësi dënimi mështy kërë e kështë kryo akë. Mirë, qka do ndodhë kërë ta kryej, qka do të ndodhë dhe qka do të duhej me ndodhë, si pas josh? Unë mendoj se Zoti Lushtaku është i zgjedhur, do thot, legjitim për kryetarët komunës e Skenderajt dhe legitimitet në ti nuk mund t'ja mohoj askush. Mirë po, problemi këtu
kufizohet problemi që ndonë të përkufizimi i politikës dhe moralit. Do thotë, në Kosovë, në qeverisjet e pas luftës, politika dhe morali asnjëherë nuk kanë shku bashkë. Do thotë, politika është endome strekt nga morali, po të kishte moral politik në këtë vend, edhe shumë të tjerë para Zotit Lushtaku, mos të personalizojmë tash çështjet, edhe shumë pjesëtorë të qeverive para rëndëse, kanë pas probleme me gjyqësorin, lëndët, ose jonë mbyllë, hermetikisht do të thotë ose janë met në harres. Dhe askush nuk ju ka kufizuar që ata të kandidojnë dhe të jenë ende pa përfunduar gjykimet. Për shembull, e keni rastin e Adem Salihajt për që është akuzuar për korrupsion, për blemjen e postit ministror, e keni rastin e akuzave për shpërlarje të parave, do të thotë tek alianca që ishte u aktualizu tash se vëni tek koha ditore, e kini rost në e kontesteve që ku nuk janë zbarë, do thotë, rreth të ndërit me Feronikelin, dhe do thotë, kjo është një sindrom i qeverive, gjitha qeverive në Kosovë, dhe nuk kemi të bojmë vetëm me një, në këtë rast me Zotin Lushtaku. Qeveritarët e Kosovës janë mbi ligjin për arsye se e kuptojnë, do thotë, marrjen e pushtetit e kuptojnë si sunim me popullin, e jo si menaxhim ose si qeverisje. Apo mendoni se si ashtu po vazhdon edhe qeveri ka thënë kundër korrupsionit ka me luftu. Absolutisht, këtu qëndron paradoksi, por arsye se unë nuk u sqarova, unë e kum thonë edhe publikisht do të thotë në komentin tim në Express, sepse Zoti Kuqi, le që e përdoj një nocion ekstra kanunore, se burnia është qështje e kanunit, jo qështje e jurisprudences e gjykatave. Jo që e përdoj atë, okej, po e folim këto. A mirë po thotë, ja bëjmë me dije me këtë akt, e bëjmë me dije publikun e gjërë, se e reprezentet përfaqësuesit, ma dje thotë, edhe përfaqësuesit e institucioneve, po e respektojnë ligjin. Do thotë që ne nuk e kemi për obligim, po ja që e kemi qëllu shumë të moderu, shumë demokrat, liberal, humanist, dronë këtu, ata në thëvejnë që na po e bojmë një sakrificë që po shkojmë borgë, për vepat cilat i ka e vitin të gjikota. Pa e nuk qëndronë ashtu? Se gjithë institucion... Ajo është botu edhe është thonë publikisht. Zëdi Pesi, kësha dështë me t'inkuadru me ju e përmenet që Ministria Pushtetit Lokal për shemën nuk e ka ngrit këtë debat. Zëdi Matoshi përmendi se politika po zhvillohet nuk po dën me ngrit këtë debat. Mirë po, pse shëshia civile nuk po e ngrit këtë debat dhe nuk po brëm presion me uzbatu ligjit? Pse s'ka presion prej shëshia civile? Për në vërtet, këtu në këtë rast është duke uzbatu ligjit. Në rastin e tanishëm, na kemi zbatim të ligjit. Kemi zbatim. Po, ka zbatim të ligjit. Mirë po, situata në cilën jemi na është anomali ligjore, sepse pikë spari me regulorja 2007 e thuje për 27 e ju e në mikut është shumë kontradiktore. Ajo thot, ajo të zëvendësimi i kryetarit e përmen rastin që thot që është neni nantë, thot dënimi të ti në 3 vjetët të shkuara për vepë për penale për të cilin a i është dënuar me burgim prej 6 apo më shumë muajve, e përmen, do me thonë, këte merë si klauzul të vetën për zavëndësim të kryetarit, ndërsa të njëtën klauzul nuk e fut askun tek certifikimi i kandidatve. Edhe qka ka ndodhë këtu? Në vend se kjo të pengohet, kjo anomalit, pengohet të këqertifikimi kandidatve për kryetar të komunës, këta e lejojnë personin X, se kjo mund të nëndodhë edhe... Këta e lejojnë, po hajde të shikojmë qka po lejojmë ne. Jo, ndigjon, jo, na po flasim për shtetin e ligjit, lutëm. Shtetin e ligjit, po... Jo, ndigjon. A ka autoritet moral këtu? A ka shëshri civile që kështë mujtë me... Nëse nuk i ngrit këto debate, as unë miku, as qeveria Kosovës, pse nuk insistohet për shëshri civile? Ndigjon, mas pari, shëshnia civile i takon që tjetë e sakt mas pari me ligjen edhe pas taj për mes situatës ligjore, ne mund të ngrisim debatin edhe të shqyqojmë se ku jemi. Shëshni civile, për të lutëm të kry këte një herë, shëshni civile nuk i takon që të bëj zhurëm jashta kornizës ligjore. Nuk i takon kërkujt në këtë vend. Edhe për du të dalë mas pari të kjo qështje. Këtu ne mendoj që është anomalia kryesore ligjore e cila e ka mundësu që të paracitet kjo rast
kjo anomali në qeverisjen tonë në Kosovë. Tash si e kemi situatën? Situata është e tillë që Zoti Lushtaku do të qëndroj në burg për 4 muaj ditë. Në anën tjetër, pika neni 9, pika C, thot për shkak të mungesës së parësyshme të kryetarit nga puna për më shumë se 60 ditë, ai do të më uzavencu. Do me thonë janë 4 muaj, Zoti Lushtaku... Burgu është i arsyshëm? Jo, nuk është i arsyshëm. Nuk është i arsyeshëm. Mirë, po krejt tash puna, të lutem çka po duhet të them. Apo sipas jush, apo thoni që ai nuk ishte dashur me kandidu? Jo, nuk ishte dashur. Nuk ishte dashur. Mirë, po këtë nuk kandidimin e Zotit Lushtaku nuk e ka pengu ligji. Po këtu është. Nuk e ka pengu ligji. Apo mundru ligji atë? Jo, është absolutisht i duhet ligji duhet mundruar, është kërkuar gjatë fozës artimit. Absolutisht, po kjo do duhet bëjë nisur nga do përmesa moralit politik, se ligji nuk e ka pengu, pajtohen plotësisht. Mi po PDK-ja tash, më shtijemi ne, do thot, aq naiv, sa më stadim se PDK-ja e ka ditë Rostin Lushtaku. Do thot, mi po ligji nuk e ka përgu edhe... Se ka ditë, se ka ditë. Unë personalisht nuk e kam ditë që ka ndodhë. Mund mos e këtë ditë Zotë Asani, po PDK-ja si strukturë, organizume politike, sigurisht e ka ditë. Unë, si pjesë e kryesisë Partisë Demokratike, nuk kemi ditë. Dhe kur ka në ardhë për kandidime, kur i kemi propozu për kandidime, ne kemi propozu, nuk ka ardhë asë një ftesë për shama që është kundështim me ligjin i njeri. A do me thonë kjo që keni të informum keq? Neves nuk në akord. Njerëzit që e zbatojnë ligjin, ja, është policia, është drejtësia, është unmiku. Unmiku, kër i kemi mush aplikacionet, u dasht me ardhë, ka pas avatin kohor, për 20 ditëve me në prun neve dhe me thonë, filon kandidatin, nuk ka mundësi të kandidohet. E jo tani, masi kandidati zgjidhet, masi kandidati i merë votet e qytetarve, masi... Asë është dasht, ju me i vërtetu kandidatin, ju i te unmiku? Vendi ma i varfër në Kosovë është Skënderaj, ose me një fjalë Drenica, dhe në vendin ma të varfër vjen një kandidat me autoritetin moral, dhe me autoritetin politik tina dhe i bën iniciativa për zhvillimin e vendit, pastrimin, rregullimin. Te nuk po e kontestoj mas pak. Gjitha, edhe tash. Te nuk po e kontestoj. Tash vjen kontesti 2006-s, pikërisht këtë vlugun e punëve, ta pengoj pikërisht punën e zhvillimit. Në këtë vend. Edhe tash. Kontesti ka marrë 2005-s. Çka më bë? Kontesti u dash mu zgjidh atëherë ose kontesti duhet pritet të përfundoj mandati kryetar. Zoti Asoni, okay. Një çoj ju kryetari u dash të përzuar. Ai dënimi i Asoni më herë ta dash të them se ne për këtë arsye jemi duke e përzi politikën me drejtësinë dhe mendoj që këto duhet me qenë qartë. Drejtësia ka rrugën e vet, politika ka rrugën e vet. Drejtësia dhe politika jo domosdoshmërisht duhet me u përputh, sepse nuk kanë arsye më përputh se janë të pamvaruna. Tash, unë mendoj që nëse politika insiston që një vendim e ushtë dy matutje, do me thonë zbatimin një vendimit, ajo është absolutisht intervenimi politikës në drejtësi. Edhe këtu ne duhet të kemi kujdes sepse po vetë drejtësia u dash ta ketë parasysh këtë ajo nuk e ka të arsyesh. Unë vetëm po ta marr një rast, po e po ndërmuan një rast. Nuk kem kanë ndërhyjm. Kur i tregon çka më mor parasysh, gjykata ditën e drejtësia do ta ketë parasysh me cilin person ka të bëj. Atu është ajo është kërcitë kërcnu. Jo, vetëm tutëm ta marr një paralelë. Do të bëjmë një kryetar komune, nuk ka të bëj me një qytetar më. Po apo thonë na ketën barabar para ligjit. Të barabart jemi. E po shka po të bëj që tash e kryetor komunal. Jo, një kryetor komune edhe nuk është ashtë që janë sishëm për Kosovën, do thotë, ose për ashtë i vend botë. Për vendin e vetë është këtu është që është një komandant në pytje. Një komandant? Ti shtërëm që është jetë ashtu që është ne po duhet të shtërëm. Po duhet të marë. Problemi është që kryimi i sindromit të komandantëve të luftës në Kosovë nuk mundet kur që të relaksoj shoqërinë kosovare që të respektoj ligjin. Për arsye se ne do më honë kemi kriju nga komandantët e luftës mite, të paprekshëm, vlera, të pakontestushme, të cilat realisht, do thot, ne vete kemi kriju si shoqëni, do thot, ato vlera, në thojza, po thom, të cilat jonë paprekshëm. Në këtë rast, do thot, ne e pom edhe mënyrën se si ka rrjedh procesi. Asë kemi nevoj mi adhon, asë kemi nevoj mi adhon, asë kemi nevoj mi adhon, ashtu si që ne u informum për mes reportajit këtu, se edhe policet që kanë qenë në vendin e njërës, do thot, i kanë ndryshu deklaratat për shkak të, ose të respektit madhë që kanë ndaj Zotit Lushtaku, ose për shkak të mitit që është kriju për komandotet e luftës, ose edhe që besa nga friga.
Jo, s'ka frik. Çka thoni, çka thoni, çka i thoni njerëzve? Po ka frik para komandantëve. S'ka frik as para komandantëve. Ndoshta ti ata kanë frik para vetvetes. Atëherë si mundeni më arsyetu që rasti për cilën prona, për cilën është është. Nuk do të mirë me çështën e pronës. Mirë, nuk do të mirëni, po prona vazhdon sot për shkak tutës, ajo vazhdon me qen prona te Beko, lokali vazhdon me qen i pa. Unë nuk do të mirë me. Askush nuk ekzekuton për shkak se frikon. Me aktin e Lushtakut dhe sekretar komune. Çka i thotë njerëzve që pjesa që është bërë më herët. Mua më intereson pjesa që ai sekretar komune ka bërë zhvillimin e komunës vetëm. Ai ka respektuar votën, ai nuk ka rënë kundërshtim me ligjin. Zoti Ansoni, ju jeni deputet, për cilët e ka kuvendit të on ku ne presim që ju si nëshvëns të qoni Kosovën të votoni ligjet minjera, do thot në konform me këshilën e Evropës, do thot edhe të qoni Kosovën drejt integrimeve të bashkimit evropian. A mendoni ju se me shkelje, me abuzime nga ona vetë qeveritarëve, e atyre që ne i zgjedhim për të vendos ligjin, abuzime ligjin, a mendoni që qoni Kosovën këtë drejtim, a mendoni që nëse ne nuk e të i kalojmë sindromin e komandantëve dhe njerëzve të plot fuqishëm në këtë vend, a mendoni se Kosova do të integrohet do jetë? Nuk kemi na shkelet ligjeve për 4-5 muaj se është qeveria në pushtet. Partia Demokratike në pushtet. Mirë po, i keni vu njerëz që përpara kanë shkelet. I keni vu njerëz, ne kemi vu njerëz të cilët kanë vlera kombëtare dhe vlera politike. Absolutisht, pa kontestuar. Dhe kanë thyr ligjin. Njëri prej tyre që kanë vlera kombëtare e ka thyr ligjin dhe është. Ata që e thënë ligjin e kanë thyr ligjin, ai e ka thyr ligjin herët. Nuk është ligjin. A mendoni tash se gjykon apo përmirësu? A ka melshu lokalin në qendër të Prishtinës nëse u përmirësu? Nuk është çështje lokalit. A ka melshu? Unë nuk e di kontestuar. Moralisht, çështje lokalit është se ka qenë uzurpim. Zoti Asadi, gjykoci, konflikti është mes gjykatës ju thuni. Konflikti me gjykatën kërkush nuk e dëshmon se ai ka kapur gjykatën e ka rrok gjykatën. Ka pas me kthy prunën te serbi që e ka pas. Kemi punë me gjykatën atë. Nëse nuk e ka dëshmuar askush, si ka mund dënohet po? Edhe ai ka pranuar dënimin ndërkombëtar. Gjykata ndërkombëtare ka vendosur. Gjykatës ndërkombëtare. Nuk ka vendosur. Gjykatës ndërkombëtare. Nëse më lejohet ne kemi kërkuar gjatë hartimit të kushtetutës që mu largu komplet nga kushtetuta çështja e imuniteteve për deputet, edhe të futet një klauzol ku nuk do të lejoheshin të kandidojnë është në ata persona cilët kanë qenë të dënuar nga gjykata. Një gjë e tillë nuk është marrë parasysh nga komisioni kushtetues. Gjithashtu, mos harrojmë që gjatë zgjedhjeve vitit kaluar ka qenë një koalicion i shoqërisë civile për një parlament poster, cilët kanë nxjerrur zona pavarësisht debateve rreth asaj çështje, kanë nxjerrur disa dëna të cilat u zhdosh të pastrohen, është dorë të shqyrtohen spaku. A janë realizuar ato rekomandime? Ato rekomandime nuk janë realizuar. Imunitetet vazhdojnë të... Keni marrë në letër për vete? Jo, jo, aty unë shpërndoj këtë qytetarët që ne kam këtu. Qytetarëve? Po ti ku ke jetu? Po nuk e ndoj institucioneve. Ato institucioneve. Po rokon media ky aktivitet, ju ka ndoj institucioneve në kontakime me kryetorin e partisë tonë, cilë të ka nëshkru me vend kur gjo. Ju ka shku, i ka shku, po ti nuk ka ke një vëmë. Po mu së kërë, dhe së ty së kërë. Jo mu po. Pas ty së kërë, pikrish ty së kërë. Mirë, si pas këti iniciativës për parlament post. Zoti Asani kanë shkru, dhe është e vërtet që kanë shkru. Po, është në kuvend Kosovës kanë ardhë, që në kuvend Kosovës më ngritë qështë për këto iniciativa që ju përkëshme. Ne kemi dërgu kryetari komisionit kushtetues, zoti Kuqi, dhe më thonë e ka bo këtë deklarat, që shpërtar dhe të kështë tash edhe njerë, e pare punës, e dyta të dhëna për kandidatët jënë butuar nga koalicionit qëqërisë për parlament poster, jënë dhënë dërzuar zyrtarisht kryetarit tuaj ose kryesis, një zyrtarit lartë kryesis, dhe gjithë partive tjera. Asgjë nuk është dhënë për pastrimin atyre gjonave, edhe ne sot balafaqohemi me atë që tha dhe zoti Matoshi kur njerëz friksohen të reagojnë për shkak të mitit të komandantëve të luftës. Dhe ju do të bëni se mi jo, se ti do të bësh ai frikuti. Po, po frikohem edhe tash prej te. Faleminderit shumë. A ndjeni si kompliment kur njerëz deklarojnë për shembull, çka po thoni shef këtë rast, që po ju me çdrimin e juaj që është një ilustrim në shta i kësaj që po frigon një frigu polist, një frigu tjerë. Që ka i thuni njerëzve që e njejnë këtë qëndrim si intimidus, kjuin? Për kundrazi, njerëzit nuk duhet frigon nga askush. Ata, po ata që frigon, ata frigon nga vetja. Se nuk kanë besim në vetëm. Edhe ju nuk keni besim në vetëm, pra ata krijoni ndjenjen e frikës. Të më thon, gjykoci e ka kap vetveten për fyti, o frigu nga vetvetja. Gjykoci s'e ka kap, askush s'e ka kap. Zoti Asadi ka djalë i vetëm. Ky djalë i është, do të thotë
pas lufte i ka marrë kom, që që s'ka pëse fërkohet për të kalume në vetë. Nuk i thasht kalume, asë kush përfërkohet për të kalume. Ti ju dojtove i tha, ti s'kibe zemë dhe përfërkohet nga vetë vetë vetë, se s'ka qëndrimet me aftume. Jo jeni psikodat me profesion. Kë analizë shpejtë. Jo, zotë Jansoni, problemi ju jeni deputet në parlamentin e Kosovës, problemi i shoqënisë kosovare sot dhe interferimi politikës në gjykata që ndonë për shkak juin, jo personalisht, po si kuvendi Kosovës. Por arsyse, asë shoqëria civile, po asë media nuk është opozite për shtetit, por pikrisht opozita parlamentare, dhe ju kini të drejtë plotësisht që apozoni me ligjin për shkak se edhe opozitën edhe gjyqësorin e kini ma dobë se shumë se pushtetin. A kini qenë kandidat për deputet? Po. A je deputet? Jo, nuk jam. A je pjesë e opozitës? Jo, absolutisht. Qka ka kjo të bëjt? Qka ka kjo të bëjt me debat? Dalimi është të vlera. Njërëzit të vlera. Njërëzit të kanë lërsu këtë kandidatët dhe i kanë zgjedhë. Njerëzit i kalon tjetër. Absolutisht. Mund të diskutoni, mund debatoni. Popullit, popullit ku i keni qitë, ju i keni vendosë kandidatja, keni mshefët vërtetën. Se kemi mshefët. Ju nuk i keni të vërtet. Po këtu doli se ju nuk e keni ditë që a i ka landë. Landë, është një landë kundërvajtje. O ti kemi bërë kundërvajtje. Unë e kundërvajtje. Jo, është penale, nuk është kundërvajtje. Kundërvajtje. Së është penale, në bazë ligjit është penale. Se s'kishim bërë për kundërvajtje. Nuk është njëjtë si me ka luft kuqën, si me rejtë gjukasin. Vetëm dhuna dënohet, ndëshkohet. Po s'ka dhunë. S'ka dhunë. Me ka përfyti gjukasin së dhunë. Nuk jam dëshmitarë kulare, nuk e di. A kishen dëshmitarë ati që i ka ka përfyti? Unë e po i besoj ligjit, po i besoj vendimit ligjit. Po ti a ke qenë që më full për to, ti a ke qenë dëshmitarë atë? Që i ka që sigur që nuk e ka bërë? Unë besoj që nuk e ka ka përfyti. A ti besoj, na besoj në pro që e ka bërë. Ti mund për besu. Në fund ligjit ka vendosë, në fund gjukata ka vendosë. Zoti Asadi, ky debat më duket që nuk na qënë asë kunde se na barikadohemi në dy pozicione edhe për lamin të para publikut, të kemi respekt për publikut. Ne po debatojmë funksion. Unë i kam regulore të ligjet që janë përmi zbatu ligjet. Unë në qofë se më vjo. Ne po debatojmë për funksionimin e ligjet në këtë qështëni. Unë e mendoj që për këtë qështje do të qëndrim shumë shpejt merë qeveria Kosovës edhe PSSP-ja. Qëfar qëndrimi duhet të marrë? Qëndrimi tyre është që ata duhet të bëhen gati, ose për mbajtjen e zgjedhjeve, ose të pajtohen me mosbatimin e ligjit. Edhe këte duhet të kenë të qartë të gjithë. Se nuk kam, me të vërtet këtu nuk kam mes. A me ndëri që zëdhin Gjushtaku mundet më u këthy sekretar komune, moralisht, se me ligjërisht... Jo, për moralisht mundet me u këthyje. Edhe po të thomë pse... Sepse për veprën cilën e ka bo Zoti Lushtaku ma herët, moralisht ai nuk ishte pas drejt, po e marim, as me u kandidu për kryetar të komunës. Po që ka ndodhë? Mirë po ka ndodhë. Ju thatë asajos... Jo, jo, digjam, klutëm. Kjo është anomali ligjore, sepse ajo nuk e ka lej... Realisht nuk është doshtë ligji me leju me e bakte. Teriso ligji të lejon të kandidohësh. Atëherë ti e ki edhe të drejtën, kër i ki të drejtën ligjore ty kërkush, nuk mundët me të pengu për mësë me u kandidu. Zoti Lushtaku e ka legitimitetin e vetë. Qështje e cilja është në pikpytje, është sa atë do të mundët Zoti Lushtaku me e vazhdu mandatin e ti. Kjo është qështja me cilën atani du të marimi. Qka ka ndollë diri më tani, këto e ka mundësu komplet ligji. Êshtë anomali ligjore par excellence. Moralisht ka drejt të kandidoj edhe të kthehet në kryetar komune, sepse asë një vendim nuk është i shkelën pikrisht të është kryetar komune. Po për shkelet ajo që shkruun atje se nëse mungon parësë... Për dy mujdet në qofë se mungon është problem. Që kjo është problem? Tu ka regula të mjaftushme. Kemi regulorën 2045. Jo, ajo është e pavlefshme. 2007, syve për 27 është e fundit. Edhe kjo është valide. Edhe kemi përveç qeverisë lokale. Faleminderit, për kaq patëm kohë, i falenderojmë gjithë panelistët që ishin këtu, e tash po lojmë me një reportazh. Kemi thonë se në rubrikën Kulmi Javës do të paraqesim kryesisht ngjarje pozitive që bëhen në shtetin tonë nga të gjithë ata që po punojnë për një të ardhme më të mirë. Lufta e fundit në Kosovë ka lënë pasoja të mëdha. Ndër ato pasoja është një numër i madh i fëmijëve jetim, për të cilët nuk ka kujdes të madh institucional.
Por, edhe përkundër mungesës së përkujdesit të qeverisonë, e kemi një shembull pozitiv, kur biznesi vendor ka vendosë që këta fëmijë të ndihmojë me atë sa mundet. Ju dhurojmë këtë përkrahje monetare simbolike, e dhe Zotit që të kemi sa më atë për këtë përkrahje. Kompania Devolle që provon qumshtin vita ka ndarë 10.000 euro për fëmijët bakë të Kosovës dhe ka vendosë që nga çdo litër e qumshtit të shitur të ndahen nga 3 cent. Pe çdo litri të shitur qumshtit vita do të ndahet nga 3 cent. Kështu që ne në bashkëpunim me zonjën Flora do ta përzgjedhim një numër të caktuar të cilët janë më të rrezikshëm dhe me këtë fond i cili do të mbledhet në fund çdo muaji do t'i japim atë përkrahjen tonë për çdo fëmijë jetim. Kjo qendër pa përkrahjen e njerëzve vendor nuk ishte mujt asnjëherë me ekzistu dhe ndoshta as nuk ishte hap. Këtë vit çuditërisht kemi një përkrahje të bizneseve sidomos, të mos flas për institucionet nuk kemi pasur asnjëherë. Sikur se dihet çdo fillim është i vështirë, por ne do ta marrim si bazë listën që disponon kjo organizat me cilin do të fillojmë dhe të bëjmë për zgjedhjen e atyre fëmijëve cilët me të vërtet kanë mase nevojë për përkrahjen materiale. Pastaj ne do të hapim i pagisë edhe më gjatë në 7 qendrat e Kosovës, ku kemi kërku edhe listat nga organizatat për të mirëqenje të gruas dhe fëmijës, ku do t'i marim ato lista, do t'i bëjmë për zgjedhjet dhe me atë fond i cili në fund çdo muajit që do të mblidhet, ne do t'i dhurojmë, po kemi edhe një organizim tjetër që ato parë nuk do t'i japim në dorë, por do t'ju hapim gjithë llogaritë të çdo fëmije që ai donacion, ai kontribut të jetë sa më transparent dhe i kontrollueshëm. Por Kosova fatkesisht ka dhe fëmijë të tjerë dhe të pas luftës që mbeten jetim për shkak që të ndryshme të smundjeve dhe tjera dhe ky numër nuk është i vogël. Kjo është e vetmja qendër e këtij tipi dhe në Kosovë fatkesisht ndihet shumë nevojë e madhe për qendra të ngjashme sepse fëmijët e Kosovës nuk janë vetëm në Prishtinë, ata janë edhe në Meje, edhe në Hantelezit, edhe në Drenicë, edhe në Lap. Sipas humanistes Flora Brovina, institucionet duhet t'i kushtojnë më shumë kujdes fëmijëve bonjak të vendit. Fondi për çështje sociale, edhe pse ndahet një shumë e madhe për këtë fond, ai është një pus i pafund, ka shumë probleme dhe nuk ka arritur që të përkujdeset mjaftueshëm për fëmijët bonjak. Shumë njerëz me të cilët kam biseduar janë befasuar për të mirë me këtë hap të qumshtit vita. Nëse e pini këtë qumsht, i keni ndihmuar edhe prodhuesit, por edhe një jetim në Kosovë. Shpresoj që projekte të tilla të ketë edhe në të ardhmen, kur prodhuesit vendor përkrahin shtetin e tyre. Për Jeta në Kosovë, unë jam Muhamet Hajrullaho. E Andri, a pa mirë në Kosovë, a në Amerikë. Mirita, zire kryetarit? Zire kryetarit, drejt. Drejt, ha? Fajmë drejt. Veç erdhe se si isha sigur cilin është zyra ime, mund të kemi një takim pak ma vonë për qka kemi punë kryesor për këtë javë. Fajmë drejt. Pe edhe ndoshtë një kafe për e bifej, se jam të lotër për e rrugës. Okej. Fajmë ndërshëm. Fajmë ndërët. Unë jam zëdhënës i komunës. Ti je zëdhënës i komunës. Qka du të punojmë mas pari? Këtë pritin polës. Ha? Këtë pritin polës, atë më kërëzat. Aha. Mësa fjetë vinë të, ha? Ashtë kimik? Yes. Po, okej. Vish po përja dit të përboj fakt mushtrimi për në nënshkrimi jenë. Se vedi që kam me të shumë senet pa në nënshkrume. Apo vinë ata hujtë shumë shpesh tu me nga pengu neve? Të zinë me pengu, po vinë me mushëllohës, me në nënshkrume.
edhe 15 njapë, ndoke që është koha për drejka, apo jo? 11 drejka, këtu. Drejka, aha. Pushim 10 dhe 11 të pavuza për punëtor. Pa, unë jam kritaj, muaj me marë pushim ku dua, për se jam bonu. Pa, ani, okej, okay. Atër, ndoke që si shkon keq me dalë me hangër një shka. Të ofështë freskija, të ofështë, një stanë freskija. Do shtë shkoj atje me hangër një drejkë, po kry do punt, edhe kthehem, lutem, nëse mund me pas disa raportimit këtu për me ditë edhe ku kanë duhet me thirë edhe takimit. Pa. Mirë, dhe tash, mirë. Për që në zërëjme, mos në ndrysho kur gjo. Faleminderit, shihemi mas dite. Nesër vi, nesër zvi, atër nesër dikur. Përshëndes. Faleminderit. Mirita, a je sekretarje shëtime? Jo, nuk jam. Mirë pashëm, faleminderit shumë. O s'kam shpi heq, as kam banes, as shpi, as t'ka ton, as kur që kënë heq, kur s'kam. Që djek? U djek, ljuhta ma ka djek. Shkotis me të tuj që kryetari ka thonë, ndërtoje shpi në si e kemi? Bajram shodri. Bajram. Për të mirë, e gëzën me të mirë. Po shotas që ku ka ma shumë punë të që kam para me ndu, po një restorant këtu ofër, për drek? Ha? Që të pur? Që të posht, ha? Që të fëll mene. Okej. Po. E kuinat është? Është Sami Lushtok. Sami Lushtokut? Po. Kjo restaurant është Samit? Po. Okej, okay. Mirë, une atje shkoj, se tash jam zëdënd, zëvendës kryetarit, po. Po, shka pur, sa të kanë me të bu mua vetë. Okej. Okay. Tash, pak ma mirë këtu, ha? Me marë. Po? Restoranin. Aha. Une, dhe sa jam këtu... Po vish nga mojë disë dhe me tjere shefi kësuar, misë dhe në me tapë alë mamirë. Vish deshte me këshirë, a mujë me marë këtë restoranin si vend jim, dhe sa jam këtu? Më tha po, në regull. E në regull. Në regull, okej. Okay. A, mas pari, une du me ju rritë rogën e ju e kretë. Ka rritë rogën? Po, gjithve. Edhe një, përdu me porësit një biftek. Biftek. Eta është kjo është zyra ime.